Pjesëm pas zonja Felaj. Faleminderit zonja kryetare, edhe pse filluam procedurën e pyetjeve, unë insistoj që studentët duhet të jenë në seancë në punimet e komisionit ligjeve dhe duhet dëgjohen studentët, nuk mundi bëhet bisht me procedura dhe me kërkesa jo të arsyetuara. Unë insistoj zonja kryetare që studentët duhet të dëgjohen. Megjithatë, duke menduar që deri diku janë brenda interesave të studentëve nëpërmjet pyetjeve, do adresoj disa pyetje që edhe studentët i kanë gjatë gjithë kësaj periudhe diskutimit të ligjit, edhe ata i kanë ngritur si shqetësime. Spari u bë dhe një edhe nga kolegu im u diskutua dhe u pyetët, por edhe pse ju zonja ministre i bët bisht me një dispozitet të kushtetutës, un insistoi për t'ju pyetur. A jeni ndjeni që ky ligj është antikushtetues dhe bie në kundërshtim me drejtat e njerëzit, zgjidhjen e lirë, lëvizjen e lirë brenda dhe jashtë Shqipërisë, referuar kjo nenit 49 të kushtetutës, i cili thot secili ka drejt fitoj mjetet e jetesës tij me punë të ligjshme që e ka zgjedhur ose pranuar vetë. Ai është i lirë të zgjedh profesionin, vendin e punës si dhe sistemin e kualifikimit të vet profesional. Shneni 49 i kushtetutës. Pyetja e dytë. Çfarë synoni të arrini me një politikë të tillë diskriminuese? Referuar nenit 18 të kushtetutës dhe nenit 9 kodit të punës. Me këtë keni bërë diskutimet për të miratuar këtë projekt ligj, duke qenë se studentët e mjekësisë ose grupi i interesit kanë qenë kundër. Ju that që kemi bërë diskutime dhe dëgjesa, por të gjithë kanë qenë kundër. Pse studentët e mjekësisë duhet të nështrohen një politikë afatshkurtër dhe eksperimentale, kur mjekësia ka nevojë për reforma motivuese dhe frytëdhënëse? Mbi cilat dokumente jeni faktuar për të nxjerrë kostot të tilla me një vlerë jashtë për llogaritjeve normale? Në fund, do t'ju lexoj edhe një tabel të përllogaritjeve të shpenzimeve të studentit të mjekësisë. Pse po kalon ky ligj me procedurë të përshpejtuar në një kohë që shteti nuk ka shpallur gjendje emergjence? Me që mosha mesatare e mjekëve që largohen është 33 deri në 36 në fakt, çfarë synon të arri ky ligj, sepse mosha mesatare e larguarve është 33 deri 36, pra nuk është në moshën që mbarojnë studimet. Çfarë ndodh me studentin që nuk gjen punë brenda një viti dhe i është mbajtur peng diploma? Pse i ndryshuat rregullat për ata që tashmë i kishin filluar apo ishin në mes të studimeve? Çfarë synoni të arriti me maturantët që do zgjedhin opsione tjera alternative, brenda apo jashtë Shqipërisë për të mos firmosur kontratë? Do vazhdoni të rrisni kuotat? Do ulet pragu i mesatares? Ka ndonjë përgjigje për këtë punë? Pse nuk paguhen specializantët e kuotave të pambuluara? Këto janë disa pyetje që në fakt janë pyetje të vetë studentëve. Ndërkohë, për t'ju dhënë përgjigje asaj që juve që studentët në fakt kërkojnë që për cili është qëllimi i iniciativës tuaj. Këtu përpara kam një kosto të shkollimit të një mjeku të përgjithshëm. E kam bërë një student analizën e kostos në fakt një vit përpara. Pagesa e shkollës 30.000 lekë në vit. Qira 15.000 lekë, po themi minimumi. Ujë, energjia dhe interneti 5.000 lekë. Ushqimi 20.000 lekë. Veshmbathje libra 5.000 lekë. Totali 45.000 lekë në muaj. 45.000 lekë herë 11 muaj, 495.000 lekë në vit. Plus 30.000 lekë tarifa e shkollës, 525.000 lekë në vit. 525.000 lekë në vit herë 6 vite, 3.150.000 lekë ose 31 milion. Një student i mjekësisë përgjithshme harxhon pra 3.150.000 lekë për përfundimin e studimeve, ose 31 milion për përfundimin e studimeve bazë. Kosto nga mjekësia e përgjithshme tek specializimi. Paga mujore pas specializimit 60.000 deri në 73.000 lekë në total. 495.000 lekë në vit, kosto jetesës, plus 120.000 lekë tarifa mesatare, 615.000 lekë në vit. 615.000 lekë në vit, herë 5 vite, 3.075.000 lekë.
Pra totali i kostos së një mjeku specializuar është 3.150.000 lek plus 3.075.000 lek, 62 milion në të gjithë periudhën e shkollimit të tij. Për të marrë mbrapsh gjithë investimin e 11 viteve në moshën 30 vjeçare, pra nëse themi që e kanë ndjekur shkollën pa ndërprerje, një mjeku do t'i duhet të paktën 85 deri në 103 muaj punë ose 7.1 deri në 8.6 vite. Ndërkohë, në Gjermani, paga mesatare një mjeku specialist është rreth 4.000 euro, çka do të thotë se një mjeku shqiptar specializuar do t'i duheshin 1.2